shkruan Ilir Çumani. Sa her ndodh që evokojmë gjarje e flasim e ndërim për individ dhe emra personalitetesh të përveçëm, mëndja më shkon tek një thënje doktrinare e besimit islam që vjen prej lashtësisë që nga koha e arabëve të vjetër. Ata thonë, njeriu kur vjen në jetë duhet të lërë gjurmët e tij përmes trigjerave të rëndësishme. Së pari, nëse mundet, duhet të sjellë në jetë të vegjlit e tij dhe ta mbush vatrën e ngrohtë familjare me zërat hareshëm e të gëzuar vocërrankësh, jo vetëm për t'i dhënë kuptim, gazmend dhe ngjyra optimizmi jetës, por edhe për të lënë si trashëgim pasardhës të tjerë që jeta mbi tokë të vazhdojë. Së dyti, nëse mundet, duhet krijoj dhe të lërë si trashëgim mbase edhe një vepër të bukur artistike, si për shembull të shkruaj një libër ose një pjesë muzikore apo të realizoj një vepër mbreslënse që spikat në artin skenik ose në artin pamor, si piktur, skulptur, mozaik, gravur, e të tjerë. Së treti, nëse mundet, duhet të kryej në heshtje dhe pa buj akte të vërteta të dashurisë dhe humanizmit që lidhen me altruizmin, si për shembull të ndërtoj një xhami apo një vepër të qëndrueshme, bamirësie e të tjerë. Në pamundësi për t'i përmbushur së bashku të treja këto obligime, së paku duhet bëj çmos që njërin prej tyre ta realizoj me çdo kusht. Në të kundërt, gjatë gjithë kohës që ka jetuar në botën e përkohshme të të gjallëve, ai njeri ka qenë bosh dhe krejt rastësor. Si i tillë ka ardhur në këtë botë duke jetuar dhe duke u larguar në heshtje, pa u vënë re nga askush, i mbetur anonime fatkeq, i harruar mbase edhe përgjithmonë. Në bindjen time, besoj ky është mendimi i të gjithë atyre që e kanë njohur nga afër dhe në distancë aktorin e madh. Kadri Roshi ka përmbushur denjësisht dhe në mënyrë të admirueshme të trija postulatet e mësipërme testamentare të arabëve të vjetër. I rritur si një ish fëmijë e tij, ai krijoi dhe ndërtoi modelin e një familje tradicionale shqiptare të mrekullueshme, duke lënë pasardhës të vlefshme të denjë në trungun familjar. Motela, një thesar të pasur dhe unik shumë të çmuar në artin e tij brillant, një galeri të tërë karakteresh e personazhesh të spikatur në më shumë se 200 role në kinema dhe teatr. Nga ana tjetra, ai dha një shembull të shkëlqyer të humanistit të përkohr, me modesti e prulësi përmes jetës, emrit dhe veprës cilësore artistike. Krijoi e përcolli mjaft mesazhe universale, ngriti në piedestalin më të lartë të humanizmit institucionin dhe rolin e rëndësishëm që ka individi në shoqëri, i mishëruar tek njeriu. Sigurisht, Kadri Roshi bën pjesë tek ajo kategori që i përket fenomeneve të ralla antropologjike, që natyra i prodhon në përsosmëri si produkte të gjenialitetit dhe që fatmirësisht na shpërfaqen në çastin dhe në kohën e duhur me të gjitha dimensionet reale në botën tonë humane. Brenda qenies së tij ishin formësuar dhe frymonin në algoritëm dy tipologji sa të ndryshme aq edhe të ngjashme, me peshë dhe tipare mjaftdomethënëse, ajo e artistit njeri dhe e njeriu të artist. Të dyja këto dimensione me karakteristika të veçanta jepnin dhe merrnin me njëra tjetrën, ato shkriheshin organikisht në një simbioz të vetme dhe s'mund të ndaheshin as si veçmas. Nuk e di nëse fati e ka mikluar lumturisht Kadri Roshin, djaloshin miturak të rritur jetim, apo ndoshta genialiteti i papërsëritshëm sokratesk i një demoni të ardhshëm të skenës dhe ekranit, e ka ndjekur fatmirësisht këmba këmbës në vrapimin e tij fluturak si një maratonomak që më pas do ta ngjiste në majat më të epërme të lavdisë dhe të prjetësisë. Por një gjë mund ta them me bindje se Kadri Roshi ishte dhe mbetet padyshim një nga shembujt e admirueshëm, më unikal, më frymëzues dhe inspirues që na bën të kuptojmë se si njeriu, qoftë edhe i vetëm në këtë botë, shpeshherë të padrejtë dhe të egër, me ambicie, guxim, kuraj, vullnet dhe pasion, mundet t'ia dalë të triumfojë mbi gjithçka dhe mbi çdo gjë, edhe kur lufta mes jetës dhe vdekjes për te horizontit duket e pamundur dhe e pashpresë. Në gjithë historinë e njerëzimit, çdo epokë ka pasur dhe besoj do të ketë gjithmonë dishepujt e vet. Ne bashkohësit e Kadri Roshit jemi dëshmitar se si ai nuk ishte thjesht dhe vetëm një aktor i zakonshëm, por ishte më shumë se një aset elitar i kalibrit botëror që i përkiste një plejadë të shquar artistësh. 20 vjet më parë, më 11 janar 2003, në cilësinë e drejtorit përgjithshëm të Institutit Kombëtar të Integrimit të Jetimëve Shqiptar, në sallën e madhe të Muzeut Historik Kombëtar do të organizoja një simpozium shkencor me rastin e 85 vjetorit të themelimit të strehës së parë vorfnore në Shqipëri. Konfirmimin për pjesëmarrje e kishin marrë nga të gjithë të ftuarit, por shqetësimi ynë kryesor ishte se i ftuari i nderit në këtë event ishte i madhi Kadri Roshi, i cili ende nuk e kishte konfirmuar pjesëmarrjen e tij për shkak të shëndetit jo të mirë që e mundonte në një moshë ku sapo i kishte kapërcyer të 80-tat. Ditët afroheshin dhe përgjigje nuk kishim. Mua si organizator, mësos durimi nga pritja e gjatë për të marrë një përgjigje, nga se të nesërmen zhvillohej eventi për simpoziumin shkencor. Përfundimisht vendosa ta takoja vetë duke i shkuar në shtëpi, atje ku banonte në rrugën e Durrësit, në një apartament fare modest, ngjitur me ish pasticërin Flora. Ngjita gjithë droj shkallët e hyrjes së pallatit dhe në katin e tretë, kurse apo ju afrova derës për të rënë ziles, befas bëra një hap pas duke menduar se mbase nuk ishte veprim i duhur ky që po bëja. Një zë së brendshmi më thoshte, çfarë pret? Aktori Kadri Roshi me atë nofkën e çuditshme të filmit Kujdestar Surat Patate
asesi nuk duhet mungojnë atë takim me jetimët. Vendosa më në fund i Biezilës dhe befas dera u hap nga zonja Drita, bashkëshortja fisnike e aktorit, e cila i shërbente ore çast me ajzelle dashuri në shtrat prej javësh e muajit të tërë. Keni ardhur për kadriun? Urdroni, hyni brënda, foli but, ajo me një busqeshje që duke i sikur i ambulon të lodhjën e gjatë. Është pak pa qef, por hyni brënda në dhomën e ti, nguli këmbajo. Aktori ishte shtrirë në shtrat dhe trupi i ti i imët e i brisht ishte mbështjellë i tëri me organ të ngrot, ku dalloje vetëm fytyra që e shquante edhe më shumë atë portreta që të njohur dhe të veçantë, mbuluar nga kurora e bardhë dhe flokëve. Sytë e vegjël i shndrinin nga gëzimi, ato rrezatonin aq shumë dritë dhe dashuri. Duke i sigur luan të ndonjë role edhe në atë gjendje që ishte, kur e mori dorën time dhe e vendosi në një rënan të faqes së tij. Pse ke ardhur, birë, më tha. Kam ardhur për t'ju bërë një ftesë, mjeshtër, në emër të të gjithë jetimëve të Shqipërisë. Ju gjegja aty për aty. Ata nesër kanë një ngjarje të madhe, kremtojnë 85 vjetorin e themelimit të strehës së parë vërfnore, ndaj dëshirojnë që në këtë ditë të veçantë ju të jeni mes tyre. Kaq mjaftoi që i madhi Kadri Roshi të mblidhte veten dhe të bënte një lëvizje të çuditshme, duke e flakur me një rëndor cepin e organit dhe me një energji befasuese u ngrit vringthi në këmbë duke më thënë: "Edhe në buzë të varrit po t'jem o bir, unë për ata njerëz do të vi. U kam një borxh të madh atyre, ndaj më prisni." Dhe erdhi të nesër me një veshur bukur, plot energji e dëshirë të zjarr, ku mes të pranishmëve rrezatonte vetëm mirësi, paqe, mallëngjim. Në ato çaste duke sikur e kishte flakur përkohësisht me një anë situatën e gjendjes shëndetësore që e mundonte prekosh. Tepër i emocionuar e mblodhi veten, mori frymë thellë dhe u drejtua të pranishmëve nga foltorja me fjalët e Shakespeare-it: "Sot jemi mbledhur për njeriu. Njeriu. Oh, çfarë vepre e madhe është njeriu. Sa bujar nga arsyeja, i pakufishëm nga zotësia, nga shtati dhe nga lëvizja, sa i hishëm dhe sa i çuditshëm, nga veprimi si ëngjël, nga kuptimi si perëndi, xhevahili botës, kurore gjërave të gjalla. Ja ç'është njeriu. Ky ishte njeriu artist dhe artisti njeriu Kadri Roshi. I rritur jetim dhe një nga përfaqësuesit më dinjitari gjeneratave të jetimëve në Shqipëri. Ishte nder dhe privilegj i madh për mua që në emër të Institutit Kombëtar të Integrimit të Jetimëve Shqiptar, i akordova artistit dhe miku të madh të jetimëve titullin simboli vlerave të larta humane." Në mbyllje të fjalës së tij ai u shpreh: "Në jetën time kam marrë shumë tituj e vlerësime, por ju siguroj se ky vlerësim që mora sot nga ju do të zërë një vend të veçantë në zemrën time." Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.